Paraditën e sotme është zhvilluar ceremonia solemne me rastin e 26 nëntorit të 1912-s, ditën e ngritjes së Flamurit në Durrës. Përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror, por edhe veteranë e qytetar ishin pjesëmarrës në këtë aktivitet. Gjatë fjalës së saj, kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriane Sako e vuri theksin të rëndësia 26 nëntorit të 1912-s, duke rikujtuar figurat historike që i dhanë vlerë ngritjes së Flamurit në qytetin bregdetar. Kjo është padyshim ngjarja më e rëndësishme historike e këtij viti në gjithë shekullin e 20-të. Jemi të nderuar të përsërisim sot 111 vjet më pas me solemnitet dhe përgjegjësi aktin historik që kreu kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit, Hafiz Ali Bekërica, duke ngritur flamurin shqiptar në 26 nëntor të vitit 1912. Kushtojmë sot nderimin e merituar atyre veprimtarëve që i përballuan me sukses detyrat historike dhe e siguruan udhtimin e Ismail Qemali drejt pavarësisë me njerëz të devotshëm të kryesuar nga detari Kasem Durrësi. Mendjat e nderimi ynë sot shkojnë tek Agostin Sereqi, Sotir dhe Veçka, Suleman Kadiu, Stefan dhe Marije Kaçudini, tek të gjithë ata që përgatitën dhe valvitën flamurin kombëtar në qytetin tonë. I pranishëm në aktivitet ishte edhe Presidenti i Republikës, Bajram Begaj, i cili vlerësoi këtë moment historik për Durrësin. Durrësi është qyteti i parë i rilindjes sonë. Kur 111 vjet më parë, në 26 nëntor të vitit 1912, u ngrit krenar flamuri i kastriotit të Lavdishit. Një akt i shenjtë dhe një kujtesë për vlerat më të shtrenjta, një lloj si gjakut dhe gjua, një lloj si betejat dhe sakrificat e panumta që janë bërë mbi këtë tokë dhe për këtë truotë. Pas ceremonisë solemne u vijua me aktivitetet e tjera të planifikuar në kuadër të 26 nëntorit, ditës së ngritjes së flamurit në Durrës.